tërmeti 26 nëntorit dëmtoi rënd disa godina në zonën e Kombinatit. Pallati ku banon Kostandina Konini u vlerësuaj pa banueshëm dhe pas shumë inspektimesh nuk ka marrë ende një zgjidhje. Shqetësimin e saj për apartamentin e dëmtuar, Konini ja shprehu zëdhënëses së Partisë Demokratike Ina Zhupa. Kjo që shikoni juve, është shtëpia që prishi tërmeti. Dhe kjo është kuzhina, dhoma është më ashtu e prishur, nuk e di se si kjo shtek. Çfarë do bëhet me ju, si u kanë thënë? Na kanë thënë që D4, kemi dokumenta me D4, na kanë thënë që do vinë Instituti i Inxhinierisë Ndërtimit. Në fakt ata erdhën 30 metra larg drejtori, Hasan Hysen Çare ka emrin ai, që nga ajo floktorja që është aty, dhe deri këtu nuk bëhej nisi që të vinte. Konini shpreh se nuk dëshiron të shpërngulet diku tjetër me shtëpi, por të strehohet sipas projekteve të reja të planifikuara për zonën. Na ka thënë që do prishet, asnjë gjë konkrete s'kemi. Se na thonë jo do të çojmë ande, jo do të çojmë ande. Këteja, sot është data 1, inshallah, marrim një përgjigje të konkrete, që të bëjmë ato kartat, vi këtu, ku jam unë. Kjo është shtëpia ime, as gjë kundi tjetër nuk shkoj. Këtu, ku jam. Edhe pse kanë kaluar 9 muaj nga tërmeti tragjik, shumë familje jetojnë në çadra për shkak të banesave të dëmtuara.